Këtu e kemi Elona Bellajën, infermire, dhe Erza Selmanin, udhëhecse e Future Care Lab. Gjithë kom dashë me bëjë qëtë pytje. Kërë masë infermire e femne i thojmë motër medicinale, pëse si thojmë vla medicinale, ma është kjo. Tash kemi kalu këtë të termi infermire. Term tjetër. Ska më motër. Ska më motër. A po, a? Vetëm pjesa e infermiris, shkak që nuk konsiderohet mos i zanat, po është shkencë. Dhe më thonë... A na e labaron pak në qatat, dhe më thonë, ma herë të konsideru ka qenë veç të loj mësimi pej praktikës edhe kështu e tash është taman studim? Është konsideru më parës vetëm si tip zanoti, që nuk ka pas nevoj për... Dhe më thonë, u konë ma tjerë përse asistim të këmjeku, po tash roli infermirit është i veçant, edhe ka kompetenca, dhe më thonë mundet me marrë vendime, edhe ndikon po ashtu edhe të pjesa e sigurimit të cilësisë dhe, dhe më thonë, me një farforme ndikon të gjithë sistemi i kujdesit shëndetësor. Është kontakti ma i shpesht me pacientin, dhe më thonë që me anamneza, me kejtë këto i dinë ma smiti dhe gjendjen, edhe mundet me marrë dhe vendimet edhe me informu shumë a mirë dhe specialistit. Mujë me thonë që në front të parë të kujdesit edhe kontakti i parë me pacientin është për mes infermierit. Dhe më thonë aty bëhet anamneza, në basë të një anamnezet mirë, mundet më kryu edhe një proces i kujdesit shumë ma i fokusun të pacienti edhe me pas rezultate matë mirë në përgjësi. Anamneza, ka pytje e mirë, si që të pytjen që e patëm përresin me pytë shikus që është anamneza. Anamneza është, du të është me spjegu këtu se është përshkak muhabetit që bojë bojë, është historiku. Historiku, po. Ledhja dhonave të pacientit. Përshamu, a ki pas në problema heret, qëfar hapa merë, ose grep, ose covid, ose këtë këtu është historik që ka pas pacientit që janë të rëndësishme për një gjendje të isat, që unë anamnezë. Prej sot fillon java e infermjeris? Po, prej sot fillon java e infermjeris, kemi organizë. Se me vonesë? Nuk është me vonesë. Java e garizdje. Dita e infermjeris është me datën 12 maj, kështu që jemi para prakisht, do më thonë kemi fillu me aktivitete shumë heret. Po djel konfes. E kemi shfrizu së të rastin për me pas një trajnim, do më thonë në kuadrë të aktiviteteve, qëto vjetë kolegji hajmëra organizon aktivitetet shumë ta. Këtë vetë kemi me startu me një trajnim i cili komo ufru papages për kret infermjart në Kosovë, me pik kredituse prej OIK-ut, edhe është një profesoresh gjermane, Margot Ziger, e cila kome ofru trajnimin për kujdesin shëndetësor afatgjat, edhe planifikimin e procesit të personalizuar për pacient. Dhe më thonë, ata që marim pjes, edhe është të hapun për krejt, fitojnë kredita, dhe më thonë, për në studimet e veta që i bojnë kudo? Fitojnë kredi në kuadrë të edukimit vazhdueshëm profesional. Dhe më thonë, një infermier duhet vazhdimisht me qenë hap me kohën edhe me avancimet. Dhe më thonë, gjithmonë, edhe pse e përfundoj një bachelor ose një master, gjithmonë duhet me marë edukim vazhdueshëm. Dhe më thonë, duhet me marë... Së ka me hi me gjithë një punë shtetit edhe mura hatu për i. Duhet me marë gjithë vjetë, dhe më thonë, pjesë në trajnime, edhe me i fitu pikë cilat, dhe më thënë, një përcaktune për jo. Nësë nej për licensem, nëse nuk i kishë ato pikë që e në parapame, nuk mundet me u licensu. Kështë që këtë trajnime që është sët, ju japë një përcjant pikëve që masanej ata mundet me i përdojrë për ri licensem. Okej. Do më thonë është i qasë shëmë për gjithë, nuk ka nevoj për regjistrim? Do më thonë regjistrimi bohët sot në kolegjë kur... Do më thonë aty për aty? Aty për aty, mujnë me bo regjistrimin, edhe do më thonë është i hapërn për infermjartë në Kosovë. Me bo marë 1500 milioni? Së marë marë mani. Kështën shumë mirë, po mujnë me gjithë një moment tjetër me organizu dhe një trajnim tjetër. Oke, mirë. Erza po ë, të është Erza me ë, është të po ë. Erz, që është Future Care Lab, si laborator i përkujdesis të ardhmës, përkujdesit të ardhmës. Po, Future Care Lab ose laborator i kujdesit të së ardhmës, është një laborator i cili është zhvillu nga projekti ICR, ICR që ndronë për Innovative Care and Robotics. Është projekti financum nga Ministria Arsimit dhe Hullumtimit në Gjermani. Okej.
Edhe është... Pati kështë të pritë këtë, thash Ministria për Federacionës të e Kosovës, kur thash Gjermani, thash ok. Edhe është projekt që është udhëheqë nga Universiteti Martin Luther në Gjermani. Po në Kosovë, koordinator kryesor i projektit është Kolegji Ajmërër, ku edhe gjendet laboratori. Është të zhvillu me qëllimin që me ju ofru infermjarve për dhe profesionistëve tjerë të ri shëndetësor me qëndru në hap me kohën. Shëndetësia, si çdo industri tjetër, është duke përjetu transformim digital. Dhe në Kosovë, edhe pse është pak më mbrapa, ne kena fatin që i kena disa partnerë gjerman edhe tjerë europianë dhe botëror që në animojnë me do iniciativa që shto mja njësë dhe masa ne i nalojnë me vazhdu matutje. Kështu që po, në laboratorin e së ardhmës ne mundohemi që me ingrit kapacitetet e infermjerve dhe profesionistëve shëndetësor në shëndetësin digitale, që është me përdor teknologjin digitale në shëndetësi, robotat, po edhe kemi kryu një hapsir ku gjdo individ që ka një ide për zhvillimin e një teknologjie në shëndetësi, mundet me ardhë edhe ne endimojmë për me zhvillu teknologjin, me testu, me kryu një prototip të avancum edhe masanej me lansu në marka, në tragë. A janë, sa është numri i infermjerve që janë pjesë e laboratorit të së ardhmës? A jeni një ekip me numër më të madh, a është një numër i kufizum? Për momentin, e kemi një ekip që merret me Future Care Lab, nuk janë të gjithë infermjer, për shkak se është ma e përgjithshme, dhe më thënë healthcare apo shëndetësinë e përgjithsi, po studentët e kolegjit Heimerer gjithë e kanë mundësin me bo praktika në Future Care Lab, po është e hapër edhe për të tjere që dojnë me ardhë, me po me marrë një ligjerat ose me unjoftu me teknologjit. Në qka përdorët, qfar aplikimi mundë me pasë robotika në infermjeri? Në infermjeri? Na për momentin jemi duke i kemi robot humanoid apo social që nuk janë ata robot mekanik që bartin sanë dhe i shohem zakonisht në televizion, janë robot që doken pak ma të pranushëm dhe janë përdor në vendet të ndryshme. A përdor edhe në komunikim me pacientë? Po, zakonisht po. Funksionit ty në kryesor është komunikimi, interaktiviteti. Për që ata edhe jenë përdor në spitalet ndryshme në përbot në pranimin e pacientve, për shambull, në marjen e anamnezës, që përmandëm ma herët, masane përdorën edhe nëse ka pritje të gjata me i entertain ose me imbajt pacientët, po me izvavit, me lojrat ndryshme, po masane jam përdore dhe për me japë informacion pacientit, nëse kanë me hinë një operacion ose një MRI që mundet me kom pak e frekshme, atëherë nuk ka nevoj infermirja me japë qatë edukem për që është MRI, po ja japë robotë, kritë informacionet e nevojshme. Dhe më thënë, ideja nuk ka qenë asë nuk është kërë me u zavendësu roli infermjerës, po do punë që janë është shumë të lathshme dhe të përsëritshme me i marë robote, në mënyrë që infermjera me u fokusu në ato që për një me që ka rëndësishëm. Rutinore. Qysh e shini ju edhe si infermjere edhe në kontakt me infermjerë vazhdimisht, gjendjen e tyre në përshëndecin përgjithsi në Kosovë? Në për spitale rajonale, në qendra familjare, ku da? Do më thëmë prej ICN-it, këshillit ndërkombëtar të infermjerisë, është specifiku që është një munges e infermjerve në krejtë botën, edhe në Kosovë do më thëmë ka një munges të infermjerve përshkak edhe të migrimit që bëhet, për të njëtë në kohë edhe do më thëmë prapë se prapë infermjerë që janë, kanë bachelor, është mirë me u specifikua dhe me kryu sa mate për kuadrot që kanë me përfundua dhe master në infermjeri, kjo është shumë rëndësishme. ICN-i gjdo vit e poston një moto, edhe këtë vit është fuqia e ekonomike e kujdesit, e cila në nënkuptan me një form me i ullë kostot e kujdesit shëndetësor për të njëtë në kohë me i konsideru infermjerët jo si barë, po si një mundësi për investim, qëftë në aspektin e edukimit, por edhe në aspektin e zhvillimit tërë profesionalisht. Një mundësi shumë e mirë është edhe përmes një projekti cilë ne e kemi tash në kolegjë, e cila financohet për bankës gjermane për zhvillim,
projekti sonjon që me bulje shmërin mes vendeve të punës, dhe më thonë me spitaleve edhe studentve, në mënyrë që gjatë praktikave tëre, ata me pas mundësin, dhe më thonë të mësimi dual, dhe më thonë pjesën teorike dhe pjesën praktike, për mes një kurikullet të avancune. Prej projekti që e kemi, jënë specifiku 4 fusha ku ka nevoj ma te për dhe më thonë, për profesionist, është pjesa e anestezionit, është pjesa e kirurgjisë, pjesa e emergjencës edhe pjesa e kujdesit plagës. Do më thonë, kolegjit ka më mundu që me kriju specializime në këto 4 fusha, edhe do më thonë me kriju kuadro sa ma të zhvillunen në këtë aspekt. Me fjallë tjera, nëse dënë dikush me zjedhe infermerin, smet kur pa punë? Me një formë, po. Masi, the, sa 13 milion vende të punës janë? Dhe në vitin 2030, supozohet që mungesa infermjarëve ka më shku dhe në 13 milion. Dhe në 13 milion. Ose që shtojnë në Gjakov 13. 13, po. 13. Dhe më dhonë, po, a ka ende, se gjithmonë ka pas një disbalans mesë në gjini, për shamu, të infermerën. Gjithmonë ka pas rrët 90% ose mbi 90% ka qenë infermjere, për që ata edhe jënë qujtë zakonisht motra medicinale, derisa meshkët jënë qujtë teknik ose... Teknik, po. Teknik medicinal, po ka pas shumë ma pak. A egziston një stigmë halo, e keni shumë në fakultet, ose a ka halo përqindje matë madhe të femrave që janë? Ka përqindje matë madhe praf të femrave, po viteve të fundit ka fillu me ushtua dhe interesimi prej... Së është mare? Nuk është mare, po. Nuk është mare. Ka shumë infermjarë cilët janë të fokusun, dhe më thonë edhe gjithmonë vazhdojnë përveç patrëllorit, vazhdojnë edhe me një master, dhe më thonë ka interesim edhe prej meshkujve. Shkjo interesant, dhe më thonë, masi jo bo që the si profesion në veti, jo veç zanat, ashtu prej praktikës, dhe më thonë tash ka dhe specializim për infermjarë. Ka dhe specializim. Po, unë e këmë përfundu masterin, dhe më thonë, në pjesën Advanced Nursing Practice, apo praktikat avancuar infermjarore, është një program i ri në Kosovë që tash për tretin vetë po frotë, të njëm generata parë, edhe jëm specializu në pjesën e mjekësis interne. Dhe më thonë, ka mundësi për specializem, mundësia është varsisht personit edhe infermjerës të që shëndjen vetën në cilin fush mundet me kontribu ma tepër, mundet me përzgjede dhe me përfundu pjesën praktikatë. E ti për vetëja është të ardhme në Kosovë, a jashtë? Për momentin në Kosovë. Për momentin në Kosovë. Erës? Unë nuk jam infermjera me profesion, pra pa vine kom në shëndetësi digitale, kom në studiu në Britaninë e Madhe. Edhe unë për momentin knaqna me kontributin që mëjme po në Kosovë, përshka këse është një komunitati vogël i individve që ose kanë studiu ose kanë përvoj në shëndetësi digitale në Kosovë, edhe gjdo kontribut që e bojmë që e komunitati vogël ka këgja impact. Kështu që për momentin jam shumë e knaqna me qëto... A ka interesim për robotikë edhe për mjekësi digitalit të na, se dhjetë që është investimi madhe dhe ka një ndukët që ndështa spitalit edhe këto nuk është që dojnë me investu, me pas investime fillestare shumë të maja. Në teknologi të reja. Nështa dalën pak prej institucionet publike dhe private. Në institucionet private kam fillu ma herët të pakten me regjistrin e elektronik të të dhënave të pacientit. Po, do me thënë, mo nuk përdoren letrat për mbajtjen e shënimeve të pacientit dhe e kanë digitalizu që atë pjesë. Ato kam pasë doktorat si kuptohet shkrimi. Me ndërlidh me Erzën, kolegje ofron edhe një master tjetër që është kujdesi shëndetësor digital, cilë është një mundësi shumë e mirë që me fitu kompetencën e digitalizimit edhe infermjartë. Me thonë, në fund me dollë si profesionist fushës edhe me kontribu në pjesën e teknologjisë. Po, të më thonë, ka gati shmëri matë madhët e privatë? Po, po, publik është pak ma sensitive, ma ndërlikume, përshka këtë investurit sfidave, po, po është e pa evitushme tashop, apo ma vonë është diçka që do të me ndodhë dhe ka me ndodhë, edhepse është të ndodhë shumë ka dalë në Kosovë. Njësër e kemi edhe një aktivitet tjetër, cila, do më thonë, është në ishte njëherë infermjeria në Kosovë. Në ishte njëherë infermjeria në Kosovë. Kemi mi pas disa figurat spikuatura të infermjeris,
ku kanë me tregu për sfidat që i kanë pas, për mënyrën se qysh kanë avancu në profesionin e tëre, do më thonë cilat kanë qenë mundësit. Këto e një aktivitet tjetër është në datën 10, do më thonë kemi me pas ekipin multidisciplinare cili ka me bo një vizit të shpijat mëshuarve këto në Prishtinë. Kemi student, do më thonë, për infermjeris, për i teknik laboratorit, ergoterapis, logopedis, kemi mjek, kemi profesionist me kujdesi shëndetësor digital, prej OMP-s, praktikat e avancuara infermjerore, kjo me tregu pak edhe atë rolin e infermjerit në një ekip multidisciplinar. Do më thonë edhe rëndësin që e ka në vendimarje bashkë me pjesën tjetër të ekipit. E, a ka ndryshu mendimi tek qytetar, tek populli, sa i përket infermierve, se ma herët ndështa e janë një edhe të friksum edhe të rezikum nëse një vendim e kishë marrë një infermier për gjendjen e tyre shëndetësor, ose për një terapi, ose për një diagnoz? Po besoj që tash do më thonë me avancimin në pjesën e edukimit edhe kërëshojnë që infermjarët vazhdimisht jënë të marë pjesën e trajnime, vazhdimisht jënë të investu në shkollimin e tëre, krijohet edhe një besim ma i lartë të pacientët dhe të vetë nesi qytetarë. Do më thonë kërëshojnë që infermjarët po investan ko, po investan mund edhe ko vullnet për me zhvillu ma te për pjesën profesionalet vetën, normalisht që edhe qytetarët kanë me pas ma te për besim. Po, që që shta ma herë, tash infermierë të më thonë, e krynë bachelor, bojnë edhe master në specializimet ndryshme, të më thonë edhe në kuadrë të infermieris. Përveç kësaj vazhdojt edhe me doktoraturë. Edhe me doktoraturë. Vazhdojt me studime post-diplomike. Oke. Do më thonë, mundësit për avancim jenë të shumë ta. Mirë shumë. Mirë shumë që po ka kësi aktivitete edhe teknologjia, do më thonë që po futët të shumë e ma shumë në mjekësi, edhe që po kontribuani në vërtet në Kosovë, dhe se pas këtë menjen me shku. Erza ka këthy veç për Anglisë, dhe pëse e në i qesi ko gja pun të keshi ka, ta shko gja në krizë, dhe më thonë, sistemi shëndetësor në Britani. Falimderit edhe njerë. Falimderit shumë edhe për ju. Për që ishet me neve në studi.